Preç, do të anis me poezim, por do të anis pak për të asiel, se do shtatë në gjondi kushe dhe thot, kanë gemer në poezi këta, ne jemi, s'po jetojmë mirë kjo politika në hatre që rekun e ditës, jemi në një kohë ku edhe komunikimet janë, FLM, PZ, për Zotin, për shumbull, janë këta të rindërgojnë sa gjërat të mere këshu, po poezia në fakt është, është bashkuftare e jetës, duket sikur zhduket, duket sikur duket, çfarë është në fakt? Poezia është edhe insertje, thoshte, është krijim. Është dëshmia e parë, e shkruar dhe e folur, e shpresë artistike në historinë e njerëzimit. Në kur ne flasim për historinë e kulturës, gjithnjë kthehemi në fillesat e qytetërimit, dhe në fillesa gjejmë poezinë. Por poezia ka vazhduar të shoqëroj historinë dhe njerëzimin në përvoltimin e gjatë në shekuj dhe mijë vjeqar. Kur nuk zhduket?